Si kalove? Veç mirë, që, qetësi. Ka thuat? Veç marë, që të në lagje. A, nxehtë ne apo ftohët dhe pak atje, ftohët koha. Ja, ma nxehtë, a mirë, a mirë kënene. Isha të ika një javë, por ta ikem qafe. A ke qenë mirë? Po, ma, she, që të me qenë. Po që e ke lanë gati që qenë ma me ka banditin kurgjia. Qa tike, qa tike. Me ka banditin, banditin me vrapë, sha sotën në hangër, sha sotën. Ja, ma se s'vjen kush këtu, jo. Ore që për atë ditë që, në parking, tha ja. Po ja, ma s'vjen kush, a, nuk vjen kush këtu, në rëp, në gjëmu, nuk vjen Pa kush tha këtu. ditë më jam këtu, ore, ku di unë, të thanë po, aty është. Ja, më rëp ta jap me jetë se nuk ka konë këtu. A thonë ka ngalu që ne nga mrapa. Ua s'par as mrap, na. Rëp. Dhe, po që bojnë, mërë, si të kap? Ishë, o gji. Ai, A ke qenë mirë. si dukesh? E, qa që të bëjmë mërzit që në Portugali, ven vari kari në bish. Ja, më ata mirë. Po mirë, në në modë mos të qofë zoti, se ke me më thonë, ke me thonë aqe pas e pas mirë që i kari nga puka. E, po pova do video ishte të bë palestër, të bë gati për balin Po, e po, jo tash i kam një ekër fuqishëm, nesër po shim as nesër që video. Kena luftë të madhe o shokum ti bak. Jam të përgatit me i shi grun, ati i ballit. E ke stay. Që na thu në gjë, më? A që ty e keni bazën, a? Rëp që të, po, Që aty vije të shitet madhe, ja? Ale, ja, këtu s'bahet gjë, bë, si nuk shitim gjë. Po ty s'pas e kom robi, mërë. Si, s'ka kom robi këtu? A po thërstrizi njërë. Po jo ma tutin më dalë këni. A problema? Rëp pësoj ase jo, tutin më dalë këni. Ah, ka na problem për rëp. Ose di të zonët, më shmaj vesh rëp. Jo, S'maj vesh këtë me fol para kohë. Ne është edhe dyqanet i majnë më qelëm, si hapin. I majnë me qelës. A mërë quna, është e që po. A ke që ka, që racë është ma shumë aty? Ja? Që racë është ka? Kush? Që aty, që racë është ka ma shumë? Këto është shqiptar. Them shqiptar, a? Po, këto është shqiptar. Ja, no, ne po ke shqiptar të bashkë. Ki zëzak kemi djallë, E këto keni është s'dalë. Ka se zak s'përsie ku ka shqiptar shumë. Ja më që e ki kret bosh. Po kërkojnë, thot njëri, thot Elbasan, sat. Po më kërkon mu në Elbasan. Po të kërkojnë Elbasan, sat, thot njëri. Aj, do, do. Do, do, kam mirë. E, po që na thu në gjë, më, si të kam, a je mirë. E, shumë këtë motra, dhe si sa në valla. Na e pjedha kisia, A vlla, na e pjedha kisi. ka pjedha ku të jam një uqi familjen. Po jam vetëm me të pinë e i gjallë me ti, as kam pas nerva, fakt se mor ma punë. E, ba ke bojnë e lek, ma, ke punu ishë. Ja, rëps, po s'ke mërë punë këtu s'puno të o vlla, tu vetëm burg ban. Ba ke shit me sen, po. këtë. Jo, jo, po s'ka këto. E kanë të tonë për rëpqimet, rrinë këtë rrotë veta. Ra. Ti thot tash me bë luftë me ta, po çfarë do më desh po? Mos kam ngel pa lek, se po ngela hajt mos e po hyn. Po na e gol, na e gol. Po s'kem. Po s'kem marrë po në Portugalia veni më i lodh, o plak, a keni gjunë ne për Portugalinë apo jo? Kanë lek atë, ja. Po nënë motra është veni më 1200 euro rrogë më e shtrenjtë. Nëse femnat i kanë të mira, një. Pa qa femna është kanë të kanë pjedhën e motrës vetëm. Rob. Rob mos qof zoti shto, po ti plak se ke për ta kup. Ke për më kujtu mua e men. Isha nuk vjen e herë. E, po si ti muri Gjermania 50 pak, më. Që mua rëpqimi. Rëp që ka. Qa motra. Ore iku banditi sa thash jam të fut me milin iku. Rëp. Ja, ma, s'ka pse me ikë, se në moshë... Ore iku rëp të re, thash unë, ka na mili, thash unë, mirë mirë, tha ika, ik, ik, tha, vazhdo ti tha me punët e të uja. Ja, ma, A tha, çuna. me banditit e kene në rrugë, jo në TikTok. Ah. Përballë e mjetët, thuj, përballë. Me njëri tjetrin. Nashta ashta dhe të na po, si tash. Po jo, e se rri si skudhër, pa le ku am shef. Përshëndetje. O bandit, përshëndesim, e. Ku je? Nuk e shikej që ka gallata është. Atë një rima për 25 vjeç. Sa vjeç je ti plak? Kush unë? A bandit je tha ma sheri. Aha, se di më, se di, se një fish më. 25 vjeç atë një ri e po. Ai sem, që ashtë e hapi edicionit të ashtë. Më pa mu jashtë, e hapi edicionit. E wakë Qa shkreti? Respekt, brother, respekt. Ka ne i lodhëm fare qaj. Vazhe, më pa mu jashtë e hapi edicionit. Dhe hajtë se ka Kamili kli këtu. Oh, sa i madh. Ta tre me banditin në bus, po na vjen. Ja, më se fot, më se fot, se... Vish, për, vish ty, vish me ty hi ka herë. Ja, ma, ja, ma, nuk pa më dalli që ajo. Po shanë është. Ja ku e ke këtë Gjermanin, ja ku e ke këtë 50 eurëshin. Ja ku e ke këtë 50 herë. Ka me ta lidh. E ka me lidh dhe marshia rob të A do të më edhe 50 eurësh tjetër, si ja japu në emër t'juj, emisioni jo. Jo, është, si ja plek. Si si lu kokën, do me morë në 50 eurësh tjetër sonde. 50 euro bisha, li sa merr që ke 30 euro, 40 euro marr në ditë. Që do? Si ja. Rëp shtëpie. Ai ta ngju 30 euro në ditë. Ore pyeti pyeti na njërin, thuj Portugali si janë rrogët, a ne si tregojnë. Po edhe në Shqipëri janë më mirë, jo. Po më më Shqipëni, Shqipënia, Shqipëni të paktën, po këtu jo këtu këtu aven europian. Në Shqipëri si jap të ki 300.000 lekë në muj, 400.000 lekë në muj. Po mirë, ja ma ja se 300 s'ka ma 500 e sipër ki. Ja mërë, se në kamarier, lavazh. Jo, në në motor, në Shqipëri jo çuna, ka kalu, a ka kalu o çuna 500.000 lekë tani. S'ka ma në Shqipëri, mos e shira pse është 300.000 lekë. E, po, po, që zot, që po, që, që po të me këto vllast, ma, këto kosovar. Ah, ata po kanë qi mo, kanë qi kjo të njëni tjetër ata. I kanë qi kjo të njëni tjetër. Ja u qi motrën tjetër për në do t'i shaj. Janë repqi ma djemë. Pse del tabela më vlla? Hajt, hajt, e, hajt, hajt, hajt se dula, hajt se dula, respekt, bro. Hajt rujt zotin. Përshëndes, respekt dhe për shumë. Respekt, respekt. Po e bja, po mi normal. Ai luj ka mua pare. Luj ka mua pare. Ba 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 ba. Luj pa qige mu pa qige. Ja më s'ka rrok 300 euro, mos rreni ka të bërë, sa rreni. A të për të morë 50 është tjetër kjo. Ku je qifsha familjen? Ku ku e ke qifsha rëp, ku je qifsha motrën, o kepe qifsha familjen, o kepe qifsha, aty do rrish me 50 vet, aty do rëp qim. Aty me 50 vet do rrish, qifsha familjen. Aty si rëp qim. S'ka dhanë për ty, qifsha rëp. Aty të rrish, klas aty, pa buk, qifsha rëp. Aty qifsha familjen, qifsha rëp bjo. S'ka më 300 euro rrogë, po për që të thonë.